января 2015 года, но поскольку в декабре 14-го угрожали... Активисти рус Ильдар Дадин është martuar me të fejuarën e ti në një burg të Moskës, aty ku po e mban dënimin 3-vjeçar për aktivitetet e ti protestuese. Më herët këtë muaj, gazetarja Anastasia Zotova është lejuar nga një gjykat në Moskë që të martohet me Dadin në një ceremoni dasmore brenda burgut. Kamerat nuk u lejuan që ta gjirojnë këtë ceremoni për derisa për krasit e Dadin prisnin jashtë. Qifti nuk e kishin par njëri tjetrin për disa muaj deri në ditën e dasmës së tyre. Dadin u dënua dhjetorin e kaluar bazuar në ligjin e ri rus kundër protestave, i cili kriminalizon demonstrata që mbahen pa lejen e autoriteteve. Grupet për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit e kanë cilësuar këtë dënim si sulm ndaj lirisë së shprehjes. 3-4.